Na kemi nevoj me adhuru Allahun Gjeleshanuhu. Nëse ne harrojmë se në esencë adhurimin që e bëjmë ditor, këto namaze, këto obligime, këtë bamirësi që ne e zbatojmë e bëjmë në jetën e përditshme, këtë dohet mëshirë që ne e kemë ndaj evladit tonë, ndaj familjeve tona, ndaj babajve e prindve tonë, ndaj farefisin, ndaj njerëzimit mbarë, këtë kjo mëshirë dhe këtë kjo punë dhe kjo angazhim që eventualisht e bëjmë ne, në esencë është ajo që na kemi nevojë për të. Na jemi të nevojshëm për me bu sejtë për hirtë Allahu Gjeleshanu. Sepse në esencë, njeriu është një qenje e tillë që nëse vërtet ky aspekt i mungon, nëse vërtet njeriu nuk është prapë atyre që i nënshtruhet krijuesit të tij, ai definitivisht ka me pas jetë të zymt, ka me pas jetë me strese e trauma e telashe pa të cilat e dim se nuk e kemi edhe shoqërinë tonë. Ton jemi dëshmitar që jo rastisht Allahu Gjeleshanu ka njoftu, wa men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ai që e refuzon përmendjen time, ai që e refuzon bashkurt pra adhurimin e Allahu Gjeleshanu, le ta din thot se ka me pas jetë të ngusht. Dhanken e kanë komentu këtë djetarë dhëtë se faktisht është bashkuptimi ma bukfal i fjales ngusht. Edhe na e dim që në popull tonë, nga njëherë nuk thët dikush se valla mu ka vështirësu jeta, mu ka bo, po mu ka ngushtu jeta. Do shta o shprejhja ma kuptim plote për telashet e problemet e mdha kur i ka njeri unë e jetë, kur thët mu ka ngushtu jeta. Wa men arada an dhikri fe inne lehu me ishetën danka. Edhe në gjuhën arabe është fjallë vërtet e veçanë që nuk përdoret shpesh. Kush e refuzon adhurimin tim, përmendjen time, po thot Allahu Gjeleshanu, le ta din se ai do të ketë jetë të ngushtë, jetë me strese, me telashe, me probleme, me gjëra të cilat ne e dim që vërtet për çdo ditë hasin në njerëz të cilët vazhdimisht ankohen për këto aspekte.